Në mbrëma shikues së nderuar në revistën televizive në Shqipëri do të ndiqni. Partia Socialiste e bëri publike emrin e kandidatit për kryetar bashkie në Ajmar, Ajis Bandel Sago, i cili më herët u zgjodh nga kryeministri Edi Rama presi Vlorës. Ndërkohë posto, Partia Socialiste dorëzoi në kuvent projekt ligjin për votën e gjestorës të zgjedhjet e 2025-s. Dëson dialogu me të opozitës dhe maturantës për reformën zgjedhore, por Partia Socialiste jo në vetme dhe dorëzon në kuvend për ligjin për votën e migrantëve në zgjedhjet ardhshme në 2025-ën dhe hersin për mandatin e deputetit. Kryeri i prokurorisë posaçëm zbuloi gjatë një takimi me gazetarët se SPAK po heton pasurinë e ish-kryeministrit Sali Berisha. Alcin Dumani njoftoi se prokurorët e SPAK do nisin hetimin nga fillimi edhe për vrasjet e 20 janarit të vitit 2011 pas vendimit të gjykatës së lartë që detyron këtë strukturë të rihetoj 4 vrasjet. Kisha katolike në Shqipëri kundërshton të dhënat e sensus i zyrtar në vend. Si pas kishës katolike, kura e popullsisë është më e lartë, ajo paraqitur, ja të dhënat zyrtare të instat. Kisha ndërkohë angazhohet për ta kryer vetë sensusin në lidhje me numrin e katolikëve në Shqipëri, pasi nuk beson në shifrat e censit 2023. Emocionet e Olimpiadës Paris 2024 do përcillen drejt për drejt dhe ekskluzivisht në rrjetin e radio televizionit shqiptar nga data 26 korrik deri në 11 kurs. Qendrat olimpike janë vetëdaria më e madhe sportive në botë, ku përfshihen të gjitha disiplinat. Kampion dhe rekordmen botëror, yjet të gjitha sporteve japin më të mirën në këtë aktivitet. Për këto dhe zhvillime të tjera më njëherë pasi. Në revistën televizive, unë janë Bruna Qeva dhe Bash, do të njërë në disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Partia Socialiste zhurtalizoi emrin e Vangel Savo si kandidat për zgjedhjet e pjesëshme lokale që të mbahen në datën 4 gusht në Ajmar. Edi Rama mlodhi kryesinë e PS-s para se të nisej drejtësive të Bashkuarat Amerikës për të diskutuar për zgjedhjet në Ajmar si dhe për kongresin e fundkorrikut. Partia Socialiste njoftoi sot se kongresi zgjedhor do të mbahet në datën 27 korrik. Socialistët të zhurtarizuan kandidaturën e Vangel Tavos si kandidatin e cilin do të hyrë në zgjedhjet e pjesëshme lokale të datës 4 gusht për bashkinë e Ajmarës. Në mbledhjen e kryesisë, të majtët kanë testuar të gjitha temperaturat politike që pasojnë propozimet që kishin për kandidat në zgjedhjet lokale të pjesëshme të 4 gushtit. Në përfundim, sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi konfirmoi emrin e Vangel Tavos, për të cilin sa se rezultati do të jetë shumë i mirë. Figura Vangel Tavos vjen si një figurë e cila është figurë një politike, një si asaj zone, asaj në Ukrajinë, dhe pashku vjen nga një disa beteja elektorale, gare elektorale, që da të kanë përgat i dhe ato për që një kandidaturë shumë përstashme dhe për pashku një kandidaturë përfaqësues të ati komunitete. Lajmi i dytë që prodhoi kryesia e Partisë Socialiste ishte shtyrja e kongresit që ishte planifikuar të mbahej në datën 20 korrik. Diskutuan mbi mbarvarjen e kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një kongres i cili është një kongres zgjedhor, ku do të zgjidhet asambleja e re kombëtare e Partisë Socialiste, por unë do të çaj më të lartë, por do të ketë diskutime për situatën të cilën në vizion e vitit 2030 po funksionon dhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Përfshin gjithë këto procedurat që i takojnë zgjedhjeve të pjesëshme lokale të bashkisë Ajmarës, e po bëhen gati për zgjedhjet në strukturat e brendshme të partisë. Socialistët pranuan sot se konsensusi në opozitën për ligjin e ri zgjedhor dështoi nga i depozituan në kuvend një projekt histori për votën e diasporës dhe për llogaritjen e mandateve të deputetëve. Partia Socialiste depozitoi në zyrën e kuvendit një projekt ligj në lidhje me ndryshimeve kodit zgjedhor që në thelb zbatojnë vendimet e gjykatës kushtetuese për votën e diasporës dhe për llogaritjen e mandateve. Të majtët në qeveri synojnë që të adresojnë brenda muajit korrik në parlament në përmjet ligjit të ri, se si do të mund të votojnë shqiptarët që jetojnë jashtë kufive, dhe si do të llogariten votat e zgjedhësve për të përcaktuar numrin e mandateve të deputetëve në çdo qark. Firmosur nga 7 deputet, ky është dokumenti që Radio Televizioni Shqiptare disponon dhe përshkruan se si socialistët do të adresojnë debatin për votën e kërkuar në jashtë vendit. Së pari dokument është të shkruar se votimi në jashtë Shqipërisë
quhet çelën nga dita që KSZ-ja nis procedurat për dërgimin e dokumentacionit të votimit në adresë të zgjedhjes së qytetit jashtë kufive. Votimi jashtë Shqipërisë ndryhet në ditën e votimit brenda Shqipërisë, dhe kur ndryhet votimi në të gjitha qendrat e votimit brenda Republikës, konsiderohet i mbyllur edhe procesi i votimit jashtë. Në orën 19:00, KSZ nuk do të pranojë dhe përfshinë numrin asnjë flet votimi që vjen nga diaspora pas kësaj orare. Së dyti KSZ dërgon nëpërmjet postës fletët e votimit dhe çdo material tjetër në sidor, në adresën e deklaruar të vendbanimit të zgjedhjes së jashtë kufive. Së treti, zgjedhësit nga jashtë vendit do të kenë listën e tyre të votuesve. Së katërti, fletët e votimit të plotësuara jashtë dërgohen në adresën zyrtare të KSZ-s, nëpërmjet të shërbimit postar dhe shpenzimit të paguar zgjedhësit. Së pesti, fletët e votimit të dërguara nga zgjedhësit jashtë Shqipërisë numërohen në ambientet e KSZ-s. Kisha katolike në Shqipëri kundërshton të dhënat e sensusit zyrtar në vend, si pas sajt kurja të popullsisë është më e lartë, ajo e paraqitur, teksa angazhohet për ta kryer vetë sensusin në lidhje me numrin e katolikëve në Shqipëri. Kurja e popullsisë dhe largimi i rinë janë dy shqetësime dhe ngritura në kisha katolike pas publikimit të dhënave të sensusit të vitit 2023. Kurja e popullsisë merret 410 njerëzi në kartën me qenë që në vitit 2019. Ne në lojë të numri është me lartë të kaqë. Largimi i moshës së re është një aftet i madh që e vazhdon Shqipërinë. Një anketë e shpesimi ngritur nga kisha katolike lidhet me numrin e katolikëve të raportuar në rëvënët e censusit. Për sa i përket numrit katolikëve, mund të jemi se nuk kemi elementë të dorë për të ku në zërrali. Ky është numri katolik dhe Shqipëria për jo. Pada e veneve në tim një angajim për të kryu të qenësës në përgjëgjesat të familjës tona. Edhe në një për e klidin për nënë surrogate, konferenca e të zhvënore ka reaguar. Isha katolike, e bashkëme që të kontribuojnë në diskutim me vërëshje objektive, kërtonë të dëgjohet në nivellin e përshtatën institucional dhe dërgjene që kuvernë Shqipërisë, po atë që në vijanë, kryojnë sa ma parë kushtet për një debat publik. Se ka që kemi një procesit të tjilë, për me skalimit forësërish në heshtje të një agendë dhe caktuar dhe të ishtë dëmë në rëmatë që mundi bëjë vëndi të përfundon në reagimin e ti, zëvën si konferences i përgjënore. Kreu i strukturës posaç me antikorupcion, pas se prokuroria speciale do të hetoj dosje në 28 janari, 21, sa po ajo të mbërin nga gjykata e lartë. Dhe atë njëtasime me gazetarët Dumani Folje dhe për etimin e pasurit dhe ishkryministri Sali Berisha, si dhe për ekstradimin Arben Ahmetaj nga Zvicra. Struktura e posaçme me antikorrupsion do të jetoj dosje në 21 janarit, sa po të mbërin nga gjykata e lartë. Kreu i kësaj strukture, Altin Dumani, po online-in, tek sa takoj gazetarës që mbërin kështet e drejtësisë. Gjykata e lartë na ka detyruar të regjistrojmë procedimin penal dhe ne do ta regjistrojmë sapo të sillen aktet në prokurori. Do të bashkëpunojmë edhe me prokurorinë e Tiranës. Lidhur me njëzëve në shkoj ministrin Arben Ahmetaj dhe ekstradimin e ti, Dumani tha se Ministrisë së Drejtësisë i janë çuar të gjitha dokumentat. Dy procedura nuk mund të zhvillohen në të njëjtën kohë. Raj 3 dha një dokumentar ku pjesë ishte dhe Ahmetaj. Spak gjatë kësaj kohe ka nisur shumë procedime kryesisht. Ministria e Drejtësisë merret me procedurat, ne i dërgojmë të gjitha materialet. Sa i përket dosjes 5D, Dumani thekson se çështja është ende në hetim. Për çështjen 5D nuk kam koment, nëse ka hetim pasuror dhe sekuestro. Çështja është në hetim. Sa i përket vetësimit të një qytetari në dhe në strukturës së posaçme, Dumani thekson se prokuroria posaçme nuk heton sipas ligjit përgjegjësimin e një qytetari. Ne kemi një çështje në hetim, por ne nuk mund të hetojmë çështje personale të qytetarëve sepse ligji nuk na e lejon. I kemi të përcaktuara kompetencat. Sa i përket dosjes Partizani, kreu i SPAK thekson se janë bërë hetime pasurore për ish-kryeministrin Sali Berisha dhe dosja do të dërgohet në gjykatë sapo të përfundojnë hetimet. Por Sali Berisha ka një version tjetër për punën e prokurorisë të posaçme. Ish-kryeministri Tasë, kreu i SPAK Altin Dumani po fshehet urdhër arresti në Rion Veliaj dhe vëllait të tij. A lëshojmë urdhër arresti për Erjon Velin apo kufizim të ligjve për Erjon Velin dhe vllahun e tij Altin Dumani pa miratimin pasa e Tiranës? Jo, ju garantoj se ai këtë akt e bëri me miratimin e plot paraprak të Tiranës. Por ishte Erjon Velia
me mesazhet dridhruese që i dërgoj a i që palosi e gjanë, duke i rikujtur të gjithë kontot e ti të fshehta bankare për parat e djekësit të Tiranës. Kurendi i ka kërkuar gjykatës kushtetuese riceljen e shqyrtimit gjyqësor lidhur me mandatin e deputetes Solta Xhaçka me qëllim marrjen e një mendimi këshillimor nga Komisioni Venecias. Në një dokument për 7 faqesh e datës 8 kori, kurendi i ka kërkuar gjykatës kushtetuese riceljen e shqyrtimit gjyqësor lidhur me mandatin e deputetes Solta Xhaçka me qëllim kërkimin e mendimit këshillimor nga Komisioni Venecias. Në 25 qershorë mbyll shqyrtimi gjyqësor për mandatin Olta Xhaçkës dhe në këtë dokument kuvendit thuhet se ndodhën në kushtet ku krijohet një pasiguri juridike, sepse grupi prej jo më pak se 1/5 deputetëve nuk mundet që të vendosin lëvizje gjykatën kushtetuese në kundërshtim me rendin kushtetues të fuqi, kuvendosi mendimin që duhet kërkohet një mendim këshillimor nga ana e Komisionit Venecias dhe në lidhje me zbatueshmërinë e këtyre parashikimeve kushtetuese dhe rigjore që lidhen me të drejtën e 1/5 deputetëve të kuvendit për të ose në lëvizje kushtetuese. Me vendimin e saj, gjykata kushtetuese urdhëron kuvendin për shqyrtimin e Solt Xhaçka, por maturanca më 1 prill me 72 vota rreth kërkesën e opozitës për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Pasjavës së parë të kolikut dhe në vijnë, fillon regjistrimet në 31 shkolla profesionale me 22 drejtime studimi dhe 83 mundësi profilizimi. Mosovononi aspak për të siguruar fëmijëve mundësinë e shkollimit profesional, aty që i kemi zanatë për të cilën të shërojmë të gjejmë punë dhe të paguemi. Por jo vetëm, por edhe për të siguruar një mundësi të mirë shkollimi në ciklin e lartë të studimeve. Klevi Sysa jep më shumë detaje. Nga dora 8 korik, deri në shtator, i sjell parësinë profesionale janë të hapura në 31 shkolla publike profesionale, në 22 drejtime mësimore dhe ne ftojmë çdo student i do prim që t'i bashkohet të arsimi profesional si një zgjedhje që ndrushme e cila e zgjedhur tani më nga mbi 16.000 studentë nga të cilët 70% e tyre punësohen që pa mbaruar shkollën. Në fund 14 shkolla profesionale janë në plan për të zhvilluar më tepërmi. Drejtori Ysa ofron me një tjetër informacion të vlefshëm që ka të bëjë me mënyrën se si mund të regjistrohesh në lehtësi në këtë cikël shkollimi. Gjitha shkolla profesionale ka një cikël shumë të lartë dhe mostojnë gjithë prindrit që t'i vizitojnë dhe më pas t'i regjistrojnë një të tyre për mos shërbimit një Albania i cili do t'jetë i hapur dhe me një aplikim shumë të thjesht i cili nuk marrë më shumë të 2 minuta ato mund të zgjedhin në shkollën cilën duan të regjistrojnë një të tyre dhe drejtimin për katët. Aktualisht në Shqipëri, arsimi mesëm profesional ofrohet nga 31 shkolla profesionale në 22 drejtime studimi dhe 83 mundësi profilizimi. Sipas ekspertëve, në krahasim me arsimin e përgjithshëm, arsimi profesional ofron një fokus më të thellë në infuz caktuar dhe përgatit studentët për profesione specifike dhe përqendrohet në aftësitë praktike dhe zhvillimin e njohurive të aplikueshme. Çdo vit, 16.000 nxënës ndjekin arsim profesional dhe 60% e nxënësve që diplomohen janë të punësuar që gjatë studimeve. E në hapur sot e regjistrimet online për të gjithë nxënësit që të regjistrojnë këtë vit shkollor në klasat e para dhe të dhjeta. Regjistrimet online për klasat e para dhe të dhjeta në platformën e-Albania për vitin shkollor 2024-2025 janë të hapura duke nisur nga kjo e thënë e deri në datën 31 gusht. Afatet e regjistrimit janë unifikuar për të gjitha nivelet e arsimit para universitar dhe janë zgjeruar në kohë këtë vit, duke i dhënë prindërve mundësi të regjistrojnë fëmijët në kohën më të përshtatshme të pa. Por prindërit duhet të kenë parasysh këtë rregull. Nxënësit e klasës së parë lejohet të regjistrohen vetëm në institucionin arsimor publik që mbulon vend banimin e familjes së tij ose të personit që ushtron përgjegjësin prindërore të nxënësit. Regjistrimi bëhet përmes portalit e-Albania duke plotësuar aty formularin e aplikimit dhe shkolla pasi trajton procedurën e kërkesës njofton elektronikisht aplikuesin në rast pranimi ose mos pranimi të regjistrimit. Brenda 10 ditësh nga momenti i dërgimit të aplikimit, ndërsa nxënësit e klasave të vjetra regjistrohen sipas zonës së gjimnaze, sipas planifikimit paraprak të zyrave vendore të arsimit parauniversitar, i cili respektohet me përpikëri nga drejtori i shkollës. Në Spitalin Onkologjik vlojnë ankesat e pacientëve për shërbime të munguara, ndërkohë që ka edhe nga ata që i marrin rregullisht ato.
Një prej shërbimeve të munguara prej muajit në spitalin onkologjik është trajtimi i kancerit të lëkurës, melanomës, pasi aparati ultravoltazhi që trajton me rreze këtë lloj kanceri është jashtë funksionit, duke lënë pa shërbim rreth 200 pacientë të prekur nga melanoma, sipas raportit të KLSH-s. Kam bërë plakun e pasën të shtri e në pashkjo që të shaparatura e rrezëve të lëkurës nuk ka shëntrin të shkatët mund të dita. Melanom ka? Po, edhe mumi përseritet. Gati nuk ka shëntrin në funksion të kjo. E këna ka përheret, e nuk e në kanë të në të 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 Presim ata ekspertat në bata mati e voltajit që në pasur në zonë. Në spitalin onkologjik, një pjesë i qytetarëve dalin pa shërbime, ndërsa një pjesë vijnë rregullisht trajtimet. Ankesa ka ardhur në drejtim të kushteve të hospitalizimit dhe diagnozës së vonuar. Kushtet ishin skandaloze, lagështi, shkolla filloi pak lagështi. Të rrezet, katitate, të rrezet, filloi pak lagështi. Skandaloze. Po i bëra foto vetë. Ja. Sot analiza kreatininës e është në propagjes 84 euro, kontrasti 84 euro. Analiza që bojnë edhe në shtetë? Po, jo vëno, diagnoza shtetë. Kancer e vjetë i bëjtimi. Dhe jam shumë i kënaqë. I kemi marë shumë në shumë në regu. Po kemi një planifikim? Kemi një rejtë për të bërë. Përdorimi i radioterapisë para dhe pas kirurgjisë është e rëndësishme në disa lloje të kancerit. Përdorimi i teknologjive të reja për zvoglimin e efekteve anësore është sfidë e madhe për këtë spital. Institutin Shëndetit Publik thotë se asnjë ujqelës në Bulqiv nuk rezulton me ndotje bakteriologjike. Nga ana tjetër mësohet se janë 93 persona të cilët janë paraqitur në spitalin e qytetit me simptoma të helmimit. Rrëzohet dyshimi se banorët e Bulqizës u helmuan prej ujit. Analizat e shërbimit të epidemiologjisë e prashtojnë mundësinë që helmimi qytetarëve të ketë ndodhur për shkak të kontaminimit të ujit. Pasi rezultatet e publikuara tregojnë se në motra të marrën 7 vende të ndryshme dhe të analizuara mikrobiologjikisht nuk ka rezultuar të ketë ndotje bakteriologjike. Si pas raport analizës, uji është i përshtatshëm për përdorim. Në hedhë gjatë ditës, 10 persona të grup moshave të ndryshme u paraqitën në spitalin e qytetit me simptomat e helmimit, timë barku të vjedhur dhe dhimbje koke, por sipas një dhe shenja ndjesonin me virozat. Në në bjerdera në jam bërë vizit të tre vizita. Tërko që gjithë e zëndima me shtore të në spitare në Buqinës, për e vëtë një pasu një rast të preferitur, asë të shkuar në spitare në Buqinës, për e asë të shkuar në tjera. Këndoj që nuk e për është në enterovirozit, Sa të nëzisë asë një garasi të pajitura në spital nuk ka pakë në rëllikim, dhe pacientat që janë larguar drejt banesave pas marrë së njimës tjeksore. Leshtësohet lëvizja në kufirin me Shqipërisë dhe Kosovës, dy ministrat Balla dhe Vesja në shkruajnë marrëveshje për kontrolin në përbashkët kufitarë. Faj protokollit të nënshkruar nga Ministri Brendshëm i Shqipërisë Olan Balla dhe i Kosovës dhe Lajmëtarët që në pikën kufitare qafmorin, në vazhdim qytetarët e dy vendeve të kalojnë me regjim qletësuar në dy krahët e kufirit në pikat e përbashkëta në qafmorin, qafprush, pes kushef, bori e globotis dhe orgjost orqush. Në një të ndodhën e që puna në që jetë shama efektive dhe jetë e që farë të gjithë në shtetit dhe që jetë shama e një. Qytetarët e tropojës dhe da kenë shumë të letë që të karenë gjako, qytetarët e hasit po ashtu, por dhe e kuksin e dragasi, në mënyrë që të garantojnë që në të gjitha këto pika kalimi kufitar, kemi jo vetëm një kontrol për bashkët, mes policisë të shtetit shqiptar dhe policisë të shtetit Kosovës, por gjithashtu edhe për të shkurtuar kohën. Për përmbajtjen teknike të protokollit, Ministri Balla tha se teknologjia e ndihmon dhe lehtëson procesin. Balla ftoi qytetarët e Kosovës të vijojnë të bëjnë pushime në Shqipëri për të garantuar siguri rrugore përmes patrullimeve të përbashkëta mes policive të dy vendeve. Fermerët e Maliqit kanë nisur procesin e korjes të grurit për shkak të kushteve atmosferike. Fermerët thonë se këtë vit do të marrin më pak prodhim. Prej disa ditës në fushën e Maliqit ka filluar korja e grurit. Kushtet klimatike për këtë vit nuk kanë qenë në favor të kësaj kulture, gjë që edhe sipas specialistëve të bujqësisë do të ndikojë në sasinë e prodhimit. Këtë e pohojnë edhe vetë fermerët, të cilët sprehen se një vit më parë ata merrnin 5 kuintal për dynën, ndërsa si vjet duket se prodhimi është shumë i pakët. Prodhimi është shumë i dobët. I dobësh. Këta që bu prodhja në opishtë në natyra.
në brejshë nga, dhe ardhë. Lidhë në shumë vete të më thëmë të kondja, që shite të familurë, ju i vete me dikën e 50, dikën e 30. Kjo të shite me 300 leka. Zashtë, a presë dhe tjeta treja, kënë tre dhe tjetë për dilu, si me ndoni, që fa ndikoj që keni të rezultatë? Po në koha, bëbi, në koha, në ndjesira. Fusha e Malisit është një nga fushat më të mëdha e njohur për prodhimin e grurit në Shqipëri pas asaj të lushnjës. Këtë vit në fushën e Malisit si përfaqe e ndjer me grur është 3500 hektarë. Kryeministri Rama oftoi drejt Washingtonit, ku të mbahet samiti thyrur nga presidenti Joe Biden për 75 vjetorin e NATO-s. Atë ndërvjes në e kërësin e partijës të ti, kryeministri Rama është njësur drejt aeroportin ndërkombëtar, për të ushtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Samiti Aleancës Atlantikut një punimet martën e nënkorikut dhe për herë të parë në këtë përvjetor, për shtetet e një antar i ri si që Suedia. Samiti i cilësohet historik për kozjatën e Aleancës, por edhe për kohën në cilën mbahet, kur NATO është vënë përballë disa konflikteve me karakter global. Sot NATO numëron 32 vende, Shqipëria u antarësua në vitin 2009. Kryeministri i Francës Gabriel Attal dhe adoreshen por presidenti francez Emmanuel Macron i kërkoi kreut të qeverisë të vazhdoj të qëndrojnë në detyrë për siguruar stabilitet pas zgjedhjeve parlamentare, të cilat nuk i dhanë shumicën asnjë partie për të krijuar e vetme qeverinare. Presidenti i Francës Emmanuel Macron vendosi të mbajë kërkosin Gabriel Attalin si kryeministër pas raundit të dytë të zgjedhjeve parlamentare, në të cilat humbi bloku i tij i qendrës, ndërsa si parti nuk mori shumicën absolute në Asamblen Kombëtare për të krijuar qeverinë e vetme. Ashtu siç paralajmëroi, kryeministri Attal dorëzoi donishën për presidentin Macron kërkoi të vazhdojë të qëndrojë në detyrë për të siguruar stabilitet pas zgjedhjeve parlamentare. 34 vjeçari vori histori kur mori detyrën në fillim të këtij viti si kryeministri më i ri në historinë e Francës. Vendi po përballet me bllokim politik pas zgjedhjeve parlamentare të ngoditje partisë së ekstremit të djathtë Tubini Kombëtar. Në raundin e dytë të zgjedhjeve të parakohshme, koalicioni i Majt Front i Ri Popullor dobi forcë para Asamblen Kombëtare, duke penguar për pikën e Marine Le Pen për të sjellë një puntet të djathtë ekstrema. E Majt fitoi 182 vende, Alianca e Macron 168 dhe Tubini Kombëtar i Le Penit 143 vende. Ministri Benjamin Gerard Darmanin pa duke zhur në palatin presidencial e Elizeve një herë pas Attal, duke njoftuar se presidenti po shqyrtonte opinionet e largëve të tij për veprimet që do të ndërmarrë pas zgjedhjeve. Udhëheqësit e partive të koalicionit të Majt pritet të diskutojnë se kush duhet të vendosojë Attalin dhe çfarë strategjie do të miratojë Alianca. Macron ka përfunduar me një parlament jashtëzakonisht të fragmentuar, që pritet të dobësojë rolin e Francës në Bashkimin Evropian dhe më gjerë, por që gjithashtu pritet të vështirësojë punën për të avancuar agjendën e brendshme të këtij vendi. Presidenti amerikan Joe Biden u tha demokratëve të Kongresit në një letër të hënës se ai do të vazhdojë garën e tij në zgjedhje, pavarësisht shqetësimeve në rritje për aftësinë e tij mendore dhe qëndrueshmërinë e fushatës së tij. Në një letër drejtuar demokratëve të Kongresit, presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden u shpreh të hënë kundër sjelljeve që ai të heqdon nga gara presidenciale. Dëshiroj që ju të dini se pavarësisht në të gjitha spekulimet në shtyp dhe gjet, unë jam i vendosur për të qëndruar në këtë garë, për ta drejtuar këtë garë deri në fund dhe për të mposhtur Donald Trump, thua në letrën e Bidenit transmeton CNN. Biden ka kërkuar po ashtu që të jepet fund dramës brenda partiake, e cila ka përfshirë demokratët që nga performanca e tij e dobët në debatin kundër kandidatit republikan Donald Trump. Në letrën për i dy faqesh, Biden ka thënë se partia ka një punë, dhe ajo të mposhtë Trumpin në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Kemi 42 ditë deri në konventën demokratike dhe 119 ditë deri në zgjedhjet e përgjithshme. Çdo dobësim i vendosmërisë ose mungesë qartësisë për detyrën që kemi, vetëm se ndihmon Trumpin dhe na dëmton neve. Është kohë për të bashkuar për të jetur përpara si një parti e bashkuar për të mposhtur Donald Trumpin, është shprehur presidenti. Biden, 81-vjeçari, ka pranuar se në debatin me Trumpin në 27 qershor nuk kishte pasur një paraqitje të mirë, por ka thënë se rizgjidhja e Trumpit do të shkatërronte demokracinë amerikane. Mira banorë të Barcelonës kanë zhvilluar një protest kundër turizmit masiv dhe ndikimit të tij në qytetin më të vizituar në Spanjë.
Me pankarta dhe flamuri palestinez në mbështetje të qytetarve në Gaza, njëra banor të Barcelonës protestuan në rrugët kryesore të qytetit kundër turizmit masiv. Banorët mbanin një shkrim të njoftë dhe të vendosin kufi për turizmin, duke kërkuar kështu një model të ri ekonomik që do të reduktonte miliona turistë që vizitojnë qytetin çdo vit. Nuk kam asgjë kundër turizmit, por këtu në Barcelonë po vuajmë ndaj një teprice turizmi që e ka bërë qytetin tonë të pajtueshëm, sa Jordi Gju, një jurist sociolog. Rritja të strehimit në Barcelonë, të cilat janë rritur me 68% në dekadën e fundit, ishin ndërtueset kryesore të ngritura nga demonstruesit, së bashku me ndikimin e turizmit në tregtinë lokale dhe kushtet e punës në qytetin me 1.6 milion banorë. Dyqanet e lokalit po mbyllen për të hapur rrugë dyqaneve që nuk u shërbejnë nevojave të lagjeve. Njerëzit nuk mund të përballojnë qirat e tyre, u shpreh një tjetër protestues. Kryetari i bashkisë së Barcelonës, Jaume Collboni, njoftoi që shoh një plan për të hequr të gjitha qirat afër shkurtra në vitin 2023, vendi i dytë më i vizituar pas Francës, Spanja, niti 85 milion vizitorë të huaj në vitin 2023, një rritje prej 18.7% nga një vit më parë, sipas Institutit Kombëtar të Statistikave Asia. Ndërkohë që rajoni më i vizituar ishte Katalunja, ku i qyteti së cilës Barcelona priti 18 milion turistë. Jo vetëm shëtitje e buzliqenit, por edhe muzik jazz, këta atmosferë ka ofruar fundjavën në Pogades, ku turistët janë prezentuar me muzikën shqiptare të sjellë në versionin jazz. Një atmosferë veçante muzikës jazz briti në Pogradec mbrëmjen e së dielës. Koncerti i miksuar me muzikë shqiptare dhe të huaj sjell në Gent Russian Band në bashkëpunim me këngëtaren Alba Dajlani. Mbajti të mbështyer publikun pogradecar dhe vizitorët për më shumë se një orë në sesin Odeon. Pjesarët e grupit shprehen se ka qenë kënaqësi performanca në Pogradec në këtë periudhë, ku vendi turistëve është i madh, edhe për faktin që kanë mundur të prezantojnë muzikën shqiptare sjell në versionin jazz. Është gjithmonë një energji shumë e mirë edhe jemi shumë të lumtur që vim edhe luajmë në Pogradec, ose përgjithisht ku luajmë në për Shqipëri, sepse pjesën më të madhe të aktivitetit nuk po kemi në Shqipëri për momentin, edhe jemi shumë të kënaqur. Të performosh në bandë me të mëndim një kënaqësi e jashtëzakonshme e një privilegj, sepse janë të gjithë muzikantë shumë të mirë, shumë të afirmuar edhe janë lojtarë shumë të mirë. Kjo është një mundësi shumë e mirë për ne dhe për të prezantuar muzikën tonë shqiptare në një lloj rrugë që dhe për turistat e huaj të hyjnë më thjesht në kokë ose në gjestin, themi në muzikantë, duke bërë atë aranxhimin e muzikës në stilin e jazzit, por gjithashtu duke ruajtur vlera tradicionale që ka çdo këngë, të cilën ne kemi luajtur. Simpo Jazz Concert u zhvillua për të parën herë në qytetin e Pogradecit dhe pritet të kthehet në një koncert të përditshëm, për të gjithë adhuruesit e kësaj rrymë muzikore. Olimpiada është ndarja më e madhe sportive në botë që përfshin thjesht të gjitha disiplinat. Kampion dhe rekordman botëror, hyjet të gjitha sporteve do të mundohen të japin më të mirën e tyre në këtë aktivitet të rëndësishëm sportiv. Emocionet e Olimpiadës Paris 2024 do të përcillen drejt për drejt dhe ekskluzivisht në rrjetin e radiotelevizionit shqiptar nga data 26 korrik deri në 11 gusht. Radio Televizioni Shqiptar po përgatit shfaqjen e radhës për të gjithë telespektuesit. Edicioni i 33-të i Olimpiadës, reprezentaria më e madhe sportive në glob, do të përcillet ekskluzivisht për të gjithë sportdashit në rrjetin e Radio Televizionit Shqiptar, duke u bërë stinën e verës më olimpike se kur. Lojrat Olimpike Paris 2024 nisin më 26 korrik me një ceremoni madhështore në Lumin Sen dhe do t'ulin si parin në datën 11 gusht. Por gjatë këtyre ditëve, sportistët më të mirë, kampion dhe rekordmen botëror, por dhe sportist me ëndra dhe ambicie të mëdha, do të mundohen të japin më të mirën e tyre për gjatë gjithë kompeticionit. Olimpiada e Parisit do të bëjë bashkë 10.800 sportistë nga 206 komitete olimpike nga gjithë bota, të cilët do të konkurrojnë në 32 disiplina sportive në 329 evente të ndryshme. Kjo veprimtari madhore do të transmetohet nga 35 shtete të botës dhe për teleshikuesit shqiptar do të vijë drejt për drejt dhe ekskluzivisht në rrjetin e radio televizionit shqiptar.
ose gata transmitimi live. Emocione e kampionës, lot gëzimi për medaljet, por dhe nga zhgënjimi. Konkurimin e sportistëve të ekipit shqiptar dhe atij kosovar do të ndiqni çdo ditë përgjatë Olimpiadës, shoqëruar dhe me emisione të përditshme dedikuar zhvillimeve më të rëndësishme të lojrave më të vjetra sportive në historinë e njerëzimit. Të gjendë në mbyllje të revistës televizive, faleminderit që qëndruat me bashkëmasin.